Mbi 700.000 pensionistë do të marrin nga 5.000 lekë shpërblim për fund vit. Fondi i përgjithshëm që qeveria ka miratuar këtë vit arrin në 3.5 miliard lekë dhe Instituti i Sigurimeve Shoqërore do të përgjigjet për mbarvajtjen e procesit të shpërndarjes. Nga ora 7:30 mëngjesit sot ka filluar të paguhet ky bonus dhe si vjet ky bonus jepet për të gjithë qytetarët shqiptar të cilët marrin një përfitim nga sigurimi shoqërore në formën e një pensioni pleqërie, pensioni invaliditeti familjar apo të një trajtimi të veçantë që ofrohet nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Drejtori i Institutit të Sigurimeve Shoqërore Astrit Hado thotë se bonusi i fundvitit do të shpërndahet së bashku me pensionet mujore përgjatë muajit dhjetor. Gjithë ato qytetarë që vënë paraqitjen pranë sportelëve të postës shqiptare ose pranë sportelëve të bankave për të marrë kështi mujor të pensionit do të marrin automatikisht edhe bonusin. Shpërblimi mund të tërhiqet nga përfituesit edhe pas festave të fundvitit. E drejta për ta përfituar këtë bonus fillon që nga data e sotme dhe fati i tërheqjes i përfitimit është një vit, domethënë deri në dhjetor, deri në 31 dhjetor 2024. Nuk kanë arsye dhe nevojë që qytetarët të shtyhen në paradë për ta marrë këtë bonus. Ky është bonusi i dytë që jepet brenda këtij viti, pas atij të muajit prill ku pensionistët morën nga 5.000 lekë secili nga taksat e jashtëzakonshme që prodhuesit e energjisë paguan në arkën e shtetit.